Jemi kthyer sërish drejt për drejt me edicionin e orës 12 këtu në televizionin kombëtar Klan News. Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka lënë në fuqi masat e sigurimit. Arrest në burg për Plaren Dervishajn dhe Julian Meçen, dy të dyshuarit nuk kanë dhënë shpjegime në gjykatë për akuzat e ngritura nga prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Dy anëtarët e ish-bandës së Durrësit, Plaren Dervishaj dhe Julian Meçe, u deportuan nga Dubai në Shqipëri. Plaren Dervishaj dhe Julian Meçe akuzohen për disa ngjarje të rënda kriminale, ndër të cilat edhe si organizator dhe pjesëmarrës në atentatin ndaj ish-prokurorit Arjan Doi. Prokuroria e Korçës në një njoftim të saj deklaroi se hetimet për vrasjen e Egli Plogës po vijon dhe cilësimi i veprës penale mund të ndryshojë në çdo moment. Ndryshe nga policia, prokuroria sqaron se autori i dyshuar i ngjarjes u vetë dorëzua. Gjykata dhe prokuroria e Korçës kanë dhënë versionet e tyre në lidhje me vrasjen e Egli Progës në Pogradec, pas reagimeve të shumta që shkaktoi veçanërisht caktimi i veprës penale, vrasje nga pakujdesia për autorin e dyshuar të krimit, Denis Meçe. Prokuroria e Korçës deklaroi se ka nisur dhe një hetim ndaj inspektorit policisë Pogradecit Artur Lilo, pasi rezulton se nuk mori asnjë mas për të dokumentuar provat edhe pse ndodhej në vend ngjarje. Nga deklarimi i shtetasit AB, rezultoi se në momentin që ka qenë në spital, ku ka shoqëruar viktimen, ka dëgjuar duke folur në telefon inspektorin AL, i cili ka komunikuar faktin se një person është i pirë dhe është rrezuar. AB i ka thënë se kushëriri i tij ishte goditur, por inspektori ka thënë ore i ka ndej. Ndryshe nga policia, që nuk specifikoi mënyrën se si u arrestua autori, prokuroria e Korçës ka sqaruar se autori dyshuar i ngjarjes u vetë dorëzua pranë komisariatit policisë Pogradecit. Edhe pse ka qenë kjo prokurori që kërkoi që autori Denis Meçe të akuzohet për veprën penale vrasje nga pakujdesia, në njoftimin e saj thekson se hetimi ende nuk ka përfunduar. Ndryshimi në regjistër i veprës penale. Ministri i Financave Petrit Malaj ndodhet në Porto Romano, inspekton zinxhirin furnizues të hidrokarburave. Ndjekim. Autorimit që neve kryem ndikon në gjithë procesin e çdo ganimi që bëhet në momentin që hyn të madhra në territorin e Republikës Shqipërisë. Bëhet fjalë, ministër, për produktin më të rëndësishëm që ka zërin më të fortë në tarvat doganore, që është karburanti. Patjetër që monitorohet, patjetër që ka një peshë shumë të rëndësishme, valencë shumë të rëndësishme në tarvat tona. Trendi pozitiv i rritjes së konsumit karburanteve po vijon edhe në muajin gusht, pasi edhe 7 mujor u mbyll me rezultate shumë të mira, por gushti bën specifikën e veçantë për shkak edhe të rritjes eksponenciale të turizmit në këtë periudhë shumë të nxehtë vere. Ne kuptoj. Kështu që patjetër ka dhënë ndikimin e vet dhe besoj që ne do ta mbyllim vitin me një sasi rekord për 700 mijë tonësh konsumit të karburantit për vitin 2024. Tani unë do kërkoja një vëmendje maksimale dhe angazhim maksimal nga gjitha strukturat, pra doganat, tatimet, drejtoria e përgjithshme, policisë, në zbatimin e gjithë këtyre planit masave që neve kemi ndërmarrë. Do doja që të më mundësoni një raport ditor, paktën në fazën e parë, cilët neve po implementojmë këto masa. Natyrisht është shumë e rëndësishme, ndërveprimi dhe sinergjia që krijoni midis gjitha strukturave për të garantuar mbarvajtjen e të gjithë procesit që jemi duke implementuar. Patjetër do të propunojmë raportin ditor. Nga ana tjetër, gjykoj që është shumë e rëndësishme dhe prezenca e drejtuesve të drejtorisë së përgjithshme të doganave dhe përfaqësuesve të drejtorisë së përgjithshme të tatimeve her pas here për t'i dhënë dhe një lloj seriozitetit të gjithë procesit që jemi duke ndërmarrë. Shumë e drejtë. Atëherë ju uroj punë të mbarë dhe me krah të lehta. Faleminderit shumë për fizikë, e vlerësoj. Ka kryer këtë inspektim në Porto Romano, aty në zinxhirin furnizues e hidrokarbureve, ministri i Financave Petrit Malaj. Ne vijojmë me informacionet e këtij edicioni. Policia e shtetit nëpërmjet një reagimi zyrtar mori në mbrojtje efektivin Artur Lilo, që po hetohet nga prokuroria me akuzën se nuk mori masa për të dokumentuar vrasjen e Egli Progës. Sipas policisë, punonjësi i patrullës së përgjithshme inspektor Artur Lilo nuk ka asnjë lidhje me hetimin policor të ngjarjes dhe as me operacionin për kapjen e autorit. Hetimi i ngjarjes kryhet nga oficerët e policisë gjyqësore dhe grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë, ndërsa punonjësit e patrullës së përgjithshme kanë të tjera detyra funksionale në vendngjarje, përjashtuar ato hetimore. Në reagimin e policisë thuhet se inspektori Lilo ka përmbushur të gjitha detyrat funksionale
Me të mbërritur në vendngjarje, ka komunikuar me të pranishmit, ka bërë sigurimin e vendngjarjes, informuar sallën operative mbi ngjarjen, generalitetet e të dëmtuarit, si dhe kërkesën për ndihmë mjekësore. Pas mbërritjes së ambulancës, ka bërë shoqërimin me automjetin e policisë për në spital, ku ka qëndruar në pritje për të marrë informacion mbi ecurinë e gjendjes shëndetësore të të dëmtuarit. Me marrjen e njoftimit nga mjekët, ka bërë njoftimin për grupin hetimor që i dëmtuari ka ndëruar jetë. Gjithashtu, në lidhje me hetimin e kësaj ngjarje, policia thekson se ka dërguar në prokurori të gjitha materialet e nevojshme more që kryen në vendngjarje dhe gjatë hetimit paraprak. Materiale procedurale, të cilat janë dorëzuar në prokurori me numër protokolli, shkahet poshtë akuzën e prokurorisë për mangësinë e akteve të referuara nga policia. Sa kaq kryeministri Edi Rama reagoi dyherë brenda ditës së djeshme në lidhje me debatet që krijoi vrasja në Pogradec. Sipas tij, të gjitha këto janë një maskaradë e krijuar qëllimisht, ndërsa bedorëzimi i autorit është rezultati i punës së policisë së shtetit. Pas deklaratave të gjykatës dhe prokurorisë së Korçës, ka ardhur një tjetër reagim nga kryeministri Rama. Ai, i cilëson një qorb të gjitha reagimet kundër policisë dhe urgjencës, ndërsa theksoi se vedorëzimi i autorit u krye fal punës së policisë. Ata që kanë krijuar çorbën e pjesë kundër policisë dhe urgjencës tani flasin për deklarata kontradiktore të shtetit apo për vetëdorëzim të autorit, ndërkohë që s'ka pasur asnjë deklaratë kontradiktore, apo a thua se vetëdorëzimi brenda pakorësh i autorit dhe arrestimi i tij janë gjëra kontradiktore, kur në fakt vetëdorëzimi sikundër e tregon qartë gjithë dinamika e reagimit përkatës është rezultati punës së policisë e jo një akt vullnetar nga hiçi i vrasësit. Kjo maskarad, si pas Ramës, u kryua qëllimisht për të helmuar opinionin publik. Ky është rasti tipik i një maskarade të krijuar qëllimisht, dhe si prove maskaradës, mjafton vetëm fakti se askush nga nxitësit dhe komentatorët e maskaradës nuk ju referua asnjë çast komunikatës së policisë vendore të Korçës, por së bashku ju referuan dezinformimeve e keq informimeve të njëri tjetrit për të helmuar sa më shumë opinionin publik. Rama mbështeti sërish punën e policisë dhe urgjencës në rastin e këtij krimi ku mbeti i vrarë Egli Proga. Dhe faktet janë në dosjet e të dy institucioneve. Madje urgjenca kombëtare i ka në një regjistër digjital minutat e sekondat e thirrjeve përkatëse, musi një pasqyrë kokëfort për të parë realitetin e të gjithë reagimit shtetëror dhe dallimin e tij me filmin e neveritshëm të të njëjtëve sharlatan të paudh, që maskaradat i kanë profesion në politikë në media. Ky ishte reagimi i dytë i kreut të qeverisë brenda ditës për këtë ngjarje. Më herët, ai tha se akuza vrasje nga pakujdesia tingëllon e pakuptueshme. Kryetari i Partisë Demokratike, Sali Berisha, akuzoi kryeministrin Rama se po mbron drejtuesit të policisë që sipas tij fshehen të vërtetën e ngjarjes në Pogradec. Berisha e cilësoi vrasjen e Egli Progës si një krim shtetëror. Pas kaq ditësh nga kjo ngjarje që tronditi thellë në rregjegjen njërzore të qytetarëve të Pogradecit dhe të Shqipërisë. Në fund, foli dhe padrinuaja, Edi Rama. Lexojeni miq, se çfarë turpi, çfarë fytyre ka ky kriminal, që një çarçaf të tërë nuk gjen, dot një hapësirë sa do të vogël për shpreh ushllim familjes Proga, që në pamfletin e tij të turpit, apologjia e krimit nuk thot një fjalë të vetme për dënimin e kriminalit. Për pkundazi, bën apologjinë e policisë që bëri gjithçka të fshihte e krimin me të shpitar. Bën apologjinë e urgjencës që e la të shtrirë në 300 metra distancë mbi 30 minuta. Kjo është Shqipëria. Ky është Edi Rama. Ndërkohë i kthehemi në këto momente edhe një herë vendimit që dha gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për dy anëtarët e bandës së Durrësit, Plaren Dervishaj dhe Julian Meçe. Shkojmë sërish drejt për drejt me Glidona Daci. Glidona, fjala për ty. Gjykata posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, e cila u përfaqësua në këtë seancë nga gjyqtare Gaçmerudina Palloj, ka vendosur që të lërë në fuqi masat e sigurimit të dhëna më herët në vitin 2023, sa i takon Plaren Dervishaj dhe Julian Meçes, të dyshuar si organizator të atentatit ndaj ish prokurorit Arjan Doj Aleksander Laos dhe shoferit të ish prokurorit Andi Maloku, i cili fatkeqësisht humbi jetën një javë më vonë në spitalin e traumës. Gjatë zhvillimit të kësaj seance nga ana e avokatëve mbrojtës, si avokati Julian Meçes po ashtu dhe avokati Plaren
dervishet i kanë kërkuar shpjegime. Drejtuesit të prokurorisë të posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar Altin Dumani, i cili ka zbritur vet në sallën e gjyqit për të përfaqësuar akuzën, duke qenë se prokurori i cili drejton hetimet në lidhje me këtë çështje është me lejen e zakonshme dhe nuk mund të ishte i pranishëm në këtë seancë ku i kanë kërkuar shpjegime sa i takon të gjithë procedurës që është ndjekur për të sjellë në territorin e Republikës së Shqipërisë dy ishantarët e bandës së Durrësit. Nga ana tjetër, sipas informacioneve që ne disponojmë, që nga momenti kur ata janë deportuar nga Dubai dhe kanë mbërritur në drejtim të Stambollit, janë të eskortuar nga agjentë Interpol Tiranës, të cilët kanë bërë të mundur shoqërimin e tyre dhe më pas kanë qenë autoritetet turke, të cilat kanë sjellë dhe kanë dorëzuar tek Interpol Tirana dy ishantarët e bandës së Durrësit të dyshuar për disa ngjarje të rënda kriminale. Ndërkohë që nga ana tjetër, sa i takon masës tjetër të sigurimit të dhënë në mungesë në ngarkim të Plaren Dervishajt, ish kunati i Lulzim Berishës, ku i fundit duhet theksuar që për sa i përket çështjes së vrasjes së Fletian Zaliut, ku të procesi gjyqësor në ngarkim të tij është zhvilluar në mungesë, është në drejtim të fazave të fundit të zhvillimit dhe pritet që ndoshta nga fundi shtatorit ose tetorit të kemi edhe një vendimarrje apo konkluzione përfundimtare të prokurorisë së posaçme në lidhje me këtë çështje. Nuk ka ende një njoftim avokati i zotit Dervishi se kur do të zhvillohet kjo seancë për vlerësimin dhe verifikimin e kushteve të masës së sigurimit, ndërkohë që nga ana tjetër, gjatë ditës së sotme janë vetëm me çështjen e sa i takon sigurimit të kushteve për të kryer vrasje dhe vrasje mbetur në tentativë sa i takon ngjarjes së 1 nëntorit të 2019-s tek mbi kolimi i Shkozetit. Pashtu nga ana tjetër ne më herët raportuam që ka pasur edhe një tentativë përpara datës 1 nëntor nga ana e grupit të Plaren Dervishajt për të bërë të mundur ekzekutimin Arjan Dojz dhe Aleksander Laos. Gjithashtu nga ana tjetër edhe pas kësaj ngjarje ka pasur tentativa të tjera, por listës së emrave i janë shtuar edhe persona të tjerë, mes tyre dhe Genci Maloku, babai i Andi Maloku, i cili kërkonte me çdo kusht zbardhjen e së vërtetës dhe vënien përballë drejtësisë të personave përgjegjës, të cilët i shkaktuan humbjen e jetës djalit të tij. Lidona vetë të dyshuarit kanë dhënë shpjegime në këtë seancë ditën e sotme? Sa i takon deklarimeve të tyre, ata kanë përfaqësuar vetëm nga avokatët, nuk kanë pranuar të japin shpjegime sa i takon akuzave të ngritura nga ana e prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Të paktën avokatët pretendojnë që ata nuk kanë dhënë asnjë lloj informacioni dhe kanë thënë që ndoshta mund të flasin në një fazë të dytë sa i takon kësaj çështje. Ndërkohë që duhet theksuar që për këtë ngjarje ata janë marrë zyrtarisht të panderur nga ana e prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, duke qenë se njëri nga ekzekutorët dhe personi tjetër cili ka marrë dhe i ka larguar nga vendi i ngjarjes, Erdian Raja dhe Riola Lila janë dënuar përkatësisht nga drejtësia shqiptare, Edian Raj me burgim të përjetshëm dhe Rola Lile me 35 vite burg për të njëjtën ngjarje. Duke qenë se personat e tjerë, të cilët spaku firmosi urdhër arrestit gjatë vitit 2023 ishin në kërkim dhe në mungesë, atë prezullimi i gjykimit ndaj tyre ka qenë le themi në fazë prezullimi deri në një vit, por më pas tani do të shohim se do të kryen të gjitha procedurat, sepse Plaren Dervishajt dhe Ylir Meçi janë sjellë tashmë dhe do të përballohen me drejtësinë dhe mund të nisë edhe procesi gjyqësor në ngarkim të tyre sa i takon çështjes së 1 nëntorit 2019, aty ku u plagos rënd ish prokurori Arjan Doj, Aleksander Lao dhe fatkesisht humbi jetën Andi Maloku. Qartë. Lidona, të falenderoj për detajet. Sa ka shtë mbetemi të njëta tematik, një vajzë mitur rapre për ndjekjes në rrjetet sociale, duke detyruar të largohej nga shtëpia pas denoncimit në polici nga motra e saj, policia ka bërë të mundur të zbuloj personin që shantazhonte 13 vjeçaren. Drejtori i policisë së Tiranës, Tonin Vocaj, në një deklaratë për mediat, bëri me dije se është arrestuar Hajrulla Kamani, 21 vjeç. Sektori për hetimin e krimeve kibernetike në vim të punës hetimore për parandalimin dhe goditjen e veprave penale në fushën e këtyre krimeve, ka administruar kallëzim nga një shtetase banuese në qytetin e Tiranës se në mënyrë të vardhushme është përndjekur në rrjetet të ndryshme sociale së bashku me motrën e saj të mitur nga adresa të dyshuara falsifikuara nga një shtetas i pa identifikuar. Si rezultat i presionit të ushtruar nga këto profile të falsifikuara, e mitura 13 vjeçare është larguar nga banesa. Gjendur në këto kushte të ngushme, me qëllim parandalimin e përshkallëzimit më tejshëm të situatës, pas një pune të mirëfillt hetimore, brenda një kohe rekord, është bërë i mundur identifikimi dhe kapja autorit dyshuar të kësaj veprimtarie kriminale. Në vijim të veprime hetimore, u arrestua shtetasi Hajrulla Kamani, 21 vjeç, banues në Durrës për veprën penale për ndjekja dhe falsifikimi kompjuterik, parashikuar nga nenet 121A dhe 186A të Kodit Penal.
Gjithashtu, është bërë mundur gjetja vajzës së mbetur, e cila është në gjendje të mirë shëndetësore dhe aktualisht ndodhet pranë familjes së saj. Vlen për të përmendur se nga sektori për hetimin e krimeve kibernetike në drejtërinë vendore të policisë Tiranë, gjatë një periudhe të shkurtër kohore, duke shfrytzuar të dhënat e inteligjencës policore, aplikimin e metodave speciale të hetimit, administrimin dhe vlerësimin e fakteve dhe provave, bashkëpunimin me struktura tjera policore, si dhe agjencitë të huaja lizbatuese, janë organizuar dhe finalizuar disa operacione, janë evidentuar dhe goditur disa raste të tjera të veprave penale në fushën e krimeve kibernetike. Rana e hedhur është një nga plazhet më të preferuara të bregdetit të Veriut, pushuesit vendasve të huaj e vlerësojnë për natyrën e tij të veçantë. I preferuar për rërën kurative, ujin e pastër dhe pa mineral, Rana e hedhur në Shëngjin edhe këtë vit mbetet në top listën e plazheve më të kërkuara të Lezhës. Edhe këtë vit, zona Ranës e Hedhun vijon të jetë destinacioni i preferuar për turistët vendas, por edhe të huaj. Ata e zgjedhin për qetësinë, bukurinë dhe çmimet të konkurruese. Resortet në këtë zonë po punojnë me kapacitet të plot, ndërsa prenotimet vijojnë edhe për muajin shtator. Vitet e tjera kanë vërtetuar që edhe në muajin shtator kemi pas kimshën gati full i buk, kështu që ndërsa për bushin dhe korrikun nuk diskutohet që jemi absolutisht me kapacitet të plot. Patjetër që turistët kosovar nuk kanë munguar si çdo vit tjetër, por këtë vit kemi pasur rritje të ndjeshme të turistëve edhe nga vendet nordike, edhe nga vendet perëndimore, nga Gjermania, nga Polonia dhe vende ndryshme të botës. Pushuesit kanë kureshtje ndaj zonës në përgjithësi, të cilën e vlerësojnë maksimalisht për atë çfarë ofron. Vend shumë i mirë, uji është tepër i pastër, pastërtia që është në sensin që na e vlerësojnë shumë është nivel. Hoteli, s'kem që aflasin. Qmimi është në regull. Shumë mirë, ujë shumë pasër, edhe këtu plajën e mojnë shumë mirë. Vini shpeshtu? është në fakt hera por këtu. Jemi ka në pak ma pusht, atje ka ona e qendrës, amo këtu është e hera por. Shumë bukur, shumë mirë, është tje, vendi mirë. Pastërti një ka shumë mirë. Shmimet janë? Shmimet janë mirë, nuk janë dhe të qia. Për shtatën me mene. Një ardhë. Oshë e maj mirë i venë në kret botë. Rana Hedhun është një oazi bukur i zbuluar vitet e fundit, ku një vëmendje të veçantë po merr edhe nga të huaj. Vend shumë komod dhe mbi të gjitha është i qetë dhe pa zhurma. Këtu do të qëndroj dy javë. Në 3 kilometra vi bregdetare, plazhi Ranës së Hedhun në Shëngjin është atraksioni më i madh turistik edhe i kësaj vere. Një nga atraksionet më të frekuentuara në Shkodër është edhe Shiroka, mes liçenit dhe ajrit të pastër, ajo vizitohet çdo ditë më shumë nga turistët e huaj. Ata thonë se do të rikthehen sërish në këtë zonë. Vetëm 3 kilometra larg nga qyteti i Shkodrës, Shiroka është një nga zonat turistike më të preferuara nga të huajt. Pamja e mrekullueshme e liçenit të Shkodrës, ajri i pastër, kuzhina tradicionale si dhe mikpritja e banorëve vendas janë disa nga faktoret që tërheqin turistët. Po më pëlqen shumë dhe po mendoj të kthehem sërish këtu. Më pëlqen njerëzit, kultura dhe ushqimi. Jam në Shqipëri prej 12 ditësh, kam bërë një udhëtim me makinë. Liçeni këtu është shumë i këndshëm. Unë kam ardhur nga Barcelona. Po më pëlqen liçeni, ushqimi, por edhe njerëzit këtu, pasi të ndihmojnë shumë. Ishte këndshëm të vinim këtu për të kaluar pak kohë. Unë me e komësi jam nga Moldavia, jetoj në Itali që prej vitit 2004 me partnerën time. Jemi njohur atje dhe kemi një fëmijë bashkë. Kemi ardhur me pushime këtu në Shqipëri. Është një vend shumë i bukur, një vend që duhet të bëhet akoma më i njohur. Ka nevojë për shumë reklamim, por vendet këtu janë shumë të bukura. Është një ambient i qetë ku turistët nuk ndihen të shqetësuar. I menduam shumë keq rrugët për të lëvizur me motor, por ishin shumë mirë. Këtu në Shirokë sapo kemi mbërritur, është një fshat turistik i bukur. Kemi shëtitur me motor në për Shqipëri, dhe tani po marim rrugën drejt malit të zi. Këtu nga ka pëlqyer infrastruktura, mikpritja e njerëzve, tani pam liçenin dhe po mendojmë që të rithejmi sërish, sepse jemi ndjerë vërtet mirë këtu. Nuk mungojnë edhe turistët nga trevat shqipfolse. Unë jam nga Tetova,
jetojmë në Gjermani, kemi ardhur në mëmëdhejën tonë. Shumë mirë keni bërë. Çfarë ju pëlqen më shumë në Shkodër? Në Shkodër? Në Shirok. Në Shirok janë shumë kujtime se kam qenë 93-shin këtu. Kam qenë shumë e vogël, kemi qenë te një shok i babit tim. Janë njoftu në vitet 70-ta kur babai im ka ardhur si turist nga Gjermania në Shirok. Çfarë ju pëlqen më shumë? Liçeni po. Biologja Aurora Dibra thot se Shiroka mbetet një destinacion i preferuar falë resurseve ujore dhe bukurisë natyrore. Turistët më tepër, cilët vinë në rritje vit për vit numri i tyre që vizitojnë jo vetëm Shkodrën, por liçenin e Shkodrës, është janë në shëtitjet me biçikleta. Tashmë është rritë fluksi i turistëve që marrin biçikleta me qëra për të vizituar liçenin, por edhe për zhvilluar aktivitetet të tjera në liçen. Turet me stand-up pedal, me kanoa, gjirët me varka. Liçeni i Shkodrës është aseti më i madh i kësaj zone dhe tashmë përveç turizmit shfrytëzohet edhe për sportet të ndryshme ujore. Gazeta Britanike Daily Express shkruan se Shqipëria ka si fokus rreqjen e sa më shumë turistëve dhe këtë synon ta bëjë përmes ndërtimit të aeroportit të ri të Vlorës. Në jug të vendit sugjeron të vizitohen plazhet e Gjipes, Dërmiut dhe Ksamilit. Pavarësisht se krenohet me një vijë bregdetare prej 316 km, Shqipëria mbetet një thesar sekret për shumë pushues të huaj. Nëse vendet elitare në sektorin e turizmit si Spanja, Greqia dhe Italia po punojnë për të kufizuar, numrin e turistëve vend ynë është duke u fokusuar në tërheqjen e sa më shumë udhëtarëve, shkruan gazeta britanike Daily Express. Objektivi i qeverisë shqiptare është të tërheqë 14 milion turistë, pra një rritje prej 4 milion krahasuar me vitin 2023. Për të bërë një destinacionet e më të rejqës, Shqipëria po ndërton gjithashtu një aeroport të ri atë të Vlorës. Ndërtimi i aeroportit ndërkombëtar të Vlorës do t'u japë padyshim turistëve një arsye tjetër për të vizituar rivjerën tonë, pasi do të reduktojë ndjeshëm kohën e udhëtimit për turistët. Vendi ynë është ideal për udhëtarët që nuk duan të shpenzojnë shumë, pasi fluturimet nga Londra në Tiranë kushtojnë më pak si 100 pound gjatë pikut të sezonit turistik. Jo vetëm kaq, por vendi ynë ofron një sër opsionesh akomodimi me dhoma që fillojnë nisur nga 25 pound. Pushuesit që kërkojnë një pikë ndryshe turistike mund të zbulojnë kanjonin mbres lënës të Gjipes, i vendosur midis Dërmiut dhe Vunojt. Një tjetër vend që duhet vizituar është Dërmiu, që ka disa nga plazhet më të njohura dhe më të bukura të vendit tonë. Në artikull theksohet se nuk duhet lënë pa vizituar edhe Ksamili, një perlë e Shqipërisë që është cilësuar si Maldivet e Europës për shkak të popularitetit në rritje në mediat sociale. Flakët e zjarreve po ndihmohen edhe nga një nxehti provëllues që ka përfshirë vendin këto ditë. Sinoptika në thonë se piku do të arritë të premten, kur termometri do të shënoj mbi 21 gradë Celsius në hije. Valla e të nxehti që ka përfshirë vendin tonë do të qëndroj deri në fundjavë, ku do të arritë pikun ditën e premte. Sipas sinoptikanëve, në disa zona temperatura do të shënoj 41 gradë në hije. Vijon territori shqiptar në ndikimin e valës së nxehtë afrikane, e cila në fakt ka përfshirë pjesën më të madhe të Mesdheut. Dita e premte do të jetë, le të themi, edhe përgjithsisht dita më e nxehtë e gusht. Vetëm pas kësaj dite temperatura do të ulen gradualisht, duke bërë që pas datës 18 gusht të kemi një ndryshim të motit. Fundjava ne presim një tërheqje të valës, e cila do të jetë graduale, do të ketë rënje me 2-3 gradë të shtunën, do të ketë një tjetër rënje të diel dhe vetëm java tjetër do të sjellë një ndryshim drastik të motit. Nuk do të mungojnë edhe ditët me rreshje shiu. Java tjetër do të fillojë paqëndrueshme, duke sjellë rreshje në pjesën më të madhe të territorit, edhe pse më të fokusuara do të jenë në veri dhe në qendër. 15 që i dytë i gushtit do të jetë me vlera tipike të muajit 34-35 gradë. Do të jenë shumë pak ditë ku termometri do të jetë 37 apo 38. Nuk problem mbetet era, sidomos në zonat e përfshira nga zjarret. Bashkia e Tiranës ka ngritur disa çadra për kujdesin e qytetarëve në këtë ditë të nxehtë. Kryebashkiaku Velia ju ka bërë thirrje banorëve të kryeqytetit që të shmangin daljet, sidomos në orët e pikut. Nëse ju ndodh të kaloni pranë sheshit Skënderbej në këtë ditë të nxehtë gushti, mund të afroheni pranë çadrës së kujdesit që Bashkia e Tiranës ka ngritur prej disa javësh për t'i ardhur në ndihmë qytetarëve.
Kryebashkiaku Erjon Veliaj u ndal në këtë stacion për një apel për qytetarët që të shmangin lëvizjet, sidomos gjatë orëve të pikut. Ai tha se për ata që e kanë të nevojshme të dalin, janë disa pika ku mund të ndalojnë për të pirë ujë dhe për të matur tensionin. Jashtë kësaj tende është 40 gradë, kështu që në fakt ftesa për gjithë qytetarët, për ata që janë mosha e tretë, nëse nuk ka diçka urgjente, mirë është mos dalim nga shtëpia. Për ata që absolutisht e kanë nevojshme dalin, ne kemi hapur disa pika, kjo është kryesorja në sheshin Skënderbej, për të freskuar pak, për të matur tensionin, për të shplodhur pak në hije dhe pastaj për të vazhduar aty ku i kemi stacionet e tjera. Kështu që thirrja për gjithë qytetarët është të qëndrojmë të hidratuar, të pimë ujë, të evitojmë daljen e panevojshme dhe të sigurohemi që mbajmë një sy hapur për dashurit tanë. Do doja që të gjithë tregojmë pak kujdes me njëri tjetrin. Qyteti mirë duket kur funksionon si familje. Ai theksoi se në çadrën e kujdesit është menduar edhe për kafshët shtëpiake. Ai u bëri thirrje qytetarëve që të mos i braktisin kafshët e tyre në rrugë. Më vjen mirë që kemi menduar edhe për katër putroshët, edhe për qente dhe macet apo kush ka kafshë shtëpiake që del gjithashtu në qytet. Thirrja që kemi bërë për qytetarët që shkojnë me pushime, ju lutem mos i braktisni kafshët. Gushti është muaji më i vështirë për shërbime veterinare, sepse ka shumë njerëz që për dal fotografi thonë e kam si njeriu në shtëpis. Ama njeriu në shtëpi nuk e lën në shtëpi në gusht kur ikën me pushime. Njeriu në shtëpi e merr me vete. Kështu që në këtë sens, tregojmë kujdes për njerëzit, tregojmë kujdes për kafshët. Sinoptikanët kanë parashikuar se edhe në ditën e vazhdim në vendin tonë do të vijojnë temperaturat e larta, të cilat në disa zona do të shkojnë deri në 40 gradë. Në kampet e refugjatëve në Shëngjin dhe Gjadër do të vendosen punonjësit e UNHCR-s, ata do të kenë rol monitorues dhe këshillues për garantimin e të drejtave për kërkimin e azilit. Stafi i Agjencisë së Kombeve të Bashkuara për Refugjatët UNHCR do të punojë si në anijet e azil kërkuesve afrikanë të shpëtuar në det, ashtu edhe në strukturat e parashikuara nga protokolli mes Romës dhe Tiranës për menaxhimin e tyre në Shëngjin dhe Gjadër. Sipas UNHCR, shumë në misionin e saj do të varet nga mënyra se si do të zbatohet në praktik kjo marrëveshje. Vetë UNHCR-ja nuk ka qenë pjesë e negociatave që janë zhvilluar për hartimin dhe zbatimin e protokollit, por qeveria Meloni ju ka dhënë informacion të detajuar si dhe ju ka konfirmuar zyrtarëve të Kombeve të Bashkuara dëshirën e saj që zbatimi i kësaj marrëveshje të jetë në përputhje me ligjin dhe standardet ndërkombëtare. Në bazë të një shkëmbimi letrash me Ministrinë e Brendshme italiane, UNHCR thekson se do të luajë një rol monitorues dhe këshillues në mënyrë që të shpëtuarve në det të garantohet e drejta për kërkimin e azilit. Misioni monitorues i UNHCR fillimisht do të zgjasë 3 muaj, do të vënë në dispozicion rekomandimet e saj për të dyja qeveritë dhe aktorët e tjerë të interesuar. Në datë 20 gusht pritet që të kryhet koalidimi i parë i funksionimit të qendrave të ngritura në Shëngjin dhe Gjadër, ku do të mbërrin 500 trupa të policisë italiane dhe 15 policë të burgjeve për të qenë gati për të pritur mbërritjen e azil kërkuesve të parafrikan. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk të rishet nga vendimi për hapjen e urës së ibrit pavarësisht thirrjeve nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Ai ka deklaruar se ky veprim u ndërmor për të kthyer vendin në normalitet. Kryeministri Albin Kurti ka deklaruar se hapja e urës së ibrit në Mitrovicë nuk është kundër askujt, e aq më pak kundër partnerëve të Kosovës. Në mbledhjen e qeverisë, Kurti ka thënë se do të vijojë konsultimet me partnerët ndërkombëtar për këtë çështje, por sipas tij, Kosova është shtet normal, ndaj edhe ura duhet i ketë të hapura. Ne do të vazhdojmë konsultimet dhe koordinimin me partnerët tonë. Hapja e urës nuk është kundër askujt, aq më pak partnerëve tonë. Kosova është shtet normal dhe urat e saj duhet të jenë normale, që do thotë të hapura. Partnerët ndërkombëtar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kanë kritikuar qeverinë kurdi duke e cilësuar planin e saj për hapjen e urës së ibrit për qarkullimin e automjeteve si vëprim të një anshëm dhe të pa koordinuar. Edhe KFOR ka thënë se çfarëdo vendimi për hapjen e kësaj ure duhet të merret në dialogun e organizuar nga Brukseli me palën serbe. Ambasadori Amerikan në Kosovë, Jeffrey Hovenier, është prehur se ekziston rreziku që me hapjen e urës në Mitrovicë në këtë kohë të ketë implikime të rrezikshme që do të ndikojnë në sigurinë e ushtarëve të NATO-s, përfshirë dhe atyre amerikanë.
Departamenti Amerikan i Shtetit deklaroi se hapja e urës së Mitrovicës në këtë moment do të rrisë gjasat për dhunë dhe i bëri thirrje qeverisë së Kosovës që të mos ta ndërmarrë këtë veprim të pakoordinuar. Një zëdhënës i Departamentit të Shtetit i Tazërit Amerikës dhe Shtetet e Bashkuara nuk mbështesin asnjë lëvizje për të ndryshuar statusin aktual të urës së Mitrovicës në këtë moment. Shtetet e Bashkuara i bëjnë thirrje qeverisë që ta diskutojë këtë çështje në kuadër të dialogut të lehtësuar nga BE-a. Departamenti i Shtetit thotë se objektivi i Shteteve të Bashkuara është që të punojnë me qeverinë e Kosovës për të krijuar kushtet në të cilat ura të mund të hapet për qarkullimin e automjeteve. Zëvendës kryeministri prorusi Serbisë Aleksandr Vulin tha gjatë një takimi në Moskë se vendi i tij nuk është pjesë e histerisë antiruse, duke i siguruar zyrtarët e lartë të Rusisë se Beogradi nuk do të bëhet pjesë e sanksioneve kundër Kremlinit. Serbia vijon të mbetet aliati kryesor i Rusisë në Europë. Zëvendës kryeministri serb Aleksandar Vulin po zhvillon një vizitë në Moskë ku ka ritheksuar edhe një herë mbështetjen në vendit të tij për regjimin e Putinit. Në një takim që pati me ministrin e punëve të jashtme të Federatës Ruse Sergej Lavrov, numri 2 i qeverisë serbe ka deklaruar se vendi i tij nuk është pjesë e histerisë antiruse, duke siguruar zyrtarin e lartë të Rusisë se Beogradi nuk do të jetë pjesë e sanksioneve kundër Kremlinit. Në një njoftim të qeverisë serbe, thuhet se Vulin dhe Lavrov kanë diskutuar mes të tjerash edhe për modele dhe mekanizma për shtrirje të bashkëpunimit me Serbisë dhe organizatës BRICS, grupi krijuar prej Brazilit, Rusisë, Indisë, Kinës dhe Afrikës së Jugut. Serbia kërkon zyrtarisht antarësimin e Bashkimit Evropian, por ruan lidhjet e ngushta me Rusinë dhe ka refuzuar të bashkohet sanksioneve perëndimore kundër Moskës për shkak të agresionit të saj në Ukrainë, në radhë të parë për shkak të mbështetjes së Kremlinit për pretendimet e Beogradit ndaj Kosovës. Vizita e zëvendës kryeministrit serb në Rusi është e dyta që kur ai u emëruan në këtë post në pranverën e këtij viti. Vulin është shpallur në ngrata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për përfshirje në veprimtari korruptive dhe destabilizuese që dëmtojnë sundimin e ligjit në Ballkanin Perëndimor, për ndihmën e Moskës në veprimtarit keqdashëse dhe për lidhje me një tregtar armësh si dhe një rjet të trafikut të drogës. Pavarësisht kësaj, disa muaj më pas, në nëntor të vitit 2023, ai u emërua zëvendës kryeministër i Serbisë. Zyrtarët në rajonin Kursk të Rusisë kanë urdhëruar evakuimin e mijëra banorëve, ndërsa për parimin e Ukrainës vijon, autoritetet në Ukrainë kanë shprehur shqetësim për situatën humanitare në rajonin e Kurskut dhe njoftuan gatishmërinë e tyre për t'i ndihmuar rusët e zhvendosur. Rusia filloi sërish evakuimin e mijëra njerëzve të tjerë nga rajonet kufitare, pasi Ukraina vijon për parimin e saj. Guvernatori i rajonit të Kurskut, Aleksej Smirnov, u bëri thirrje banorëve të qarkut ta kuptojnë gjendjen e tanishme dhe të ndjekin të gjitha udhëzimet e agjencive të sigurisë dhe autoriteteve vendore. Shumë prej banorëve shprehen se ushtria ukraine se duhet të hakmerret kundër forcave ruse. Le të hakmerren ndaj rusëve për të gjitha këto, jo vetëm këtë, po për të gjitha jetët njerëzore. Autoritetet në Ukrainë kanë shprehur shqetësim për situatën humanitare në rajonin e Kurskut dhe kanë njoftuar gatishmërinë e tyre për të ndihmuar rusët e zhvendosur, përfshir ata të cilët duhet të shpërngulen në Ukrainë. Qarku Glushkovit, i cili ndodhet në afërsitë të qarkut të Sudzhas, ka qenë fush betejë e luftimeve të ashpër që kur Ukraina nisi inskursionin në tokën ruse në datën 6 gusht. Ky qark kishte një popullsi rreth 20.000 banorësh para sulmit, ndërsa tani më ata janë larguar. Të paktën 200.000 njerëz janë evakuuar deri më tani nga rajonet kufitare. Qeveria u ka ofruar të evakuarve një pagesë 10.000 rubla si kompensim dhe 600.000 rubla në rast lëndimit të rënd nga sulmet. Ndërsa sulmi i Ukrainës ka zbuluar dobësinë e mbrojtjes ruse në kufi, zyrtarët rusë thonë se ajo që ata e quajtën si një pushtim Ukrainës nuk do të ndryshonte rrjedhën e luftës. Rusia ka shpallur gjendjen e arzakonshme në rajonin e Kurskut, si dhe në Belgorod, ndërkaq ushtria ukrainase ka bërë të ditur se Rusia ka sulmuar së paku 9 rajone ukrainase me raketa dhe me dronë gjatë natës. Shumica prej tyre u hodhën nga bazat ajrore të Rusisë. Gjermania ka lëshuar një urdhër arresti për një instruktor ukrainas zhytje të cilën akuzon për shpërthimin në gazsjellësin Nord Stream në detin Baltik. Një shtetas ukrainas që jetonte në Poloni është subjekti një urdhër arresti nga Gjermania sipas raporteve të medjave, që ata besojnë se ishte i përfshirë në shpërthimin e tubacioneve të gazit Nord Stream në shtator të vitit 2022. Personi u identifikuar si Volodymyr Zhuravlov, një profesionist zhytjeje 44 vjeçar. Pretendohet se ai sulmoi tubacionet së bashku me të paktën dy persona të tjerë, të cilët gjithashtu janë shtetas ukrainas.
Sipas autoriteteve gjermane, i dyshuari dhe dy të tjerë ju afruan shoferit e jahtit me flamur gjerman Andromeda, i cili u ankurua në ishullin Veriorugen. Shoferi raportohet se ka identifikuar Volodymyr Zhuravlov me një grup fotografish që janë treguar aty nga policia. Prokuroria polake e konfirmoi se kishte marrë në qershor një urdhër arresti nga Gjermania për një ukrainas, i cili ishte i dyshuar për sulmin e Nord Stream, por i dyshuari u largua për në Ukrainë para se mund të ndalohej. Kalimi i lirë i kufirit polako-ukrainas ishte i mundur sepse autoritetet gjermane nuk e përfshinin atë në bazën e të dhënave të personave të kërkuar, gjë që do të thoshte se roja kufitare polake nuk ishte njohuri për shtetësin Volodymyr Zhuravlov. Nord Stream 1 dhe Nord Stream 2 ende jo funksional, ishin kanalet kryesore në detin Baltik për gazin rus në Europë, veçanërisht në Gjermani. Përdorimi i tyre ishte gjithmonë i diskutueshëm, me Ukrainën, SBA-n, Polonin dhe të tjerë që kritikuan Gjermanin për lidhjen e saj me eksportet e gazit rus. Gjermania, Danimarka dhe Suedia hapën në fillim hetimet për incidentin, por u mbyllën pa identifikuar një të dyshuar. Shpërthimet rrohoqën vëmendjen e medjave mbar botërore, duke nxitur spekulime se kush mund të jetë përgjegjës. Rusia dhe Perëndimi kanë akuzuar njëra tjetrën për shpërthimet në tubacionet e gazit. Menjëherë u dyshua se ukrainasit ishin të përfshirë, por presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky e ka mohuar fuqimisht se shteti ka luajtur rol në shpërthimin e tubacioneve Nord Stream 1 dhe Nord Stream 2. Për herë të dytë në 2 vjet, Organizata Botërore e Shëndetësisë ka deklaruar linë e majmunit emergjencë globale të shëndetit publik. Vendimi vjen pas një shpërthimi të infeksionit në disa vende të Afrikës. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka shpallur linë e majmunëve si emergjencë globale për shëndetin publik. Ky vendim vjen pas përhapjes së virusit në Republikën Demokratike të Kongos, si edhe në vendet fqinje, sikurse Burundi, Kenya, Ruandë dhe Ugandë. Lia e majmunëve përhapet përmes kontaktit të ngushtë. Zakonisht përcillet me simptoma të buta, por edhe në disa raste virusi mund të jetë fatal për njeriu. Virusi përcillet me simptoma sikurse ato të gripit, si edhe me puçra të mbushura me qelb në trup. Një variant i ri i lis, duket se po përhapet lehtë nëpërmjet kontaktit të ngushtë përfshirë marrëdhëniet seksuale. Shpallja e një sëmundje si emergjencë globale për shëndetin publik synon të përshpejtojë hulumtimet, burimet financiare dhe masat e shëndetit publik, si dhe të merren masa në nivel global për të parandaluar përhapjen e virusit. Është e qartë që një përgjigje e koordinuar ndërkombëtare është thelbësore për të ndarur këto shpërthime dhe për të ruajtur jetë, ka përgatitur kreu i OBSHE-s. Qendra për parandalimin dhe kontrollin e sëmundjeve në Afrikë ka thënë se vetëm këtë vit kontinenti ka regjistruar 17.000 raste të infektimit me linë majmunëve dhe 517 vdekje. Deri më tani 17 shtete kanë raportuar raste të infektimit me këtë virus. Kjo është hera e dytë brenda 2 viteve që OBSHE shpalli linë majmunëve si emergjencë globale për shëndetin publik. Në vitin 2022 ishte përhapur një tjetër variant i këtij virusi. Minuar Shafik, presidentja Universitetit Columbia, ka njoftuar dorëheqjen e saj pas trazirave që përfshin kampusin e universitetit në lidhje me luftën në Gaza. Në prill ajo autorizoi policinë të dislokojë në kampus, një vendim që çoi në arrestimin e rreth 100 studentëve. Presidentja Universitetit të Kolumbias, Minou Shafik, ka dhënë dorëheqjen nga posti i saj pas protestave në kolegjet amerikane për luftën në Gaza. Dorëheqja e saj vjen vetëm një vit pas të mori postin në Universitetin Privat të Ivy League në New York City. Shafik tani është presidentja e tretë që jep dorëheqjen për trajtimin e protestave të luftës në Gaza. Në prill, ajo autorizoi oficerët të Departamentit të Policisë të New Yorkut të dislokoheshin në kampus, një vendim i diskutueshëm që çoi në arrestimin e rreth 100 studentëve, të cilët hynë brenda ambienteve të universitetit. Ky veprim ndezi protesta në 10 kolegje të tjera amerikane, si dhe në Kanada. Në një email drejtuar studentëve dhe fakultetit, Shafik shkroi se ajo ka mbikëqyrur një periudhë trazirash ku ka qenë shumë e vështirë të kapërcehen pikpamje të ndryshme në të gjithë komunitetin. Kjo periudhë ka shkaktuar një dëm të konsiderueshëm në familjen time, ashtu siç kanë bërë edhe të tjerët në komunitetin ton. Shkroi Shafik, dorëheqja e saj u mirëprit nga disa prej studentëve që protestuan, si dhe ata që kishin akuzuar atë se kishte lejuar të lulëzojë antisemitizmi. Zemrimi i studentëve për mënyrën se si Izraeli po lufton kundër Hamasit ka ngritur pyetje për drejtuesit e universiteteve, të cilët tashmë po përballen me debate rreth asaj që po ndodh në lindjen e mesme. Dorëheqja e saj vjen pasi 3 dekan të Universitetit të Kolumbias dhanë gjithashtu dorëheqjen javën e kaluar. Sa kaq në Kinë do të jetë e lehtë për të martuar, por e vështirë për të divorcuar, dhe kjo sipas një projekt ligji të ri që po hartohet së fundmi. E lehtë për të martuar, por e vështirë për të divorcuar.
Kjo është situata me të cilën do të përballen çiftet në Kinë, e kjo për shkak të rishikimit të një projekt ligji që ka hapur debat në vend. Drafti që synon ndërtimin e një shoqërie të fokusuar ndaj familjes u publikua nga Ministria e Çështjeve Civile të Kinës këtë javë, por pati shumë reagime në publik. Autoritetet kineze po përpiqen të inkurajojnë çiftet e reja që të martohen dhe të kenë fëmijë, duke qenë se numri i popullsisë në vend ka rënë. Martesa zakonisht konsiderohet si një parakusht për të patur fëmijë, pasi vendi ka ligje dhe politika të ndryshme, të tilla si kërkesa që prindrit të dorëzojnë një certifikat martese për të regjistruar fëmijën e tyre në autoritetet e gjendjes civile në mënyrë që ata më pas të marrin përfitime. Megjithatë, shumë të rinj kinez po zgjedhin të qëndrojnë beqar ose të shtyjnë martesën për shkak të papunësisë dhe perspektivës së zymt për të ardhmen, ndërsa rritja në ekonominë e dytë më të madhe në botë vijon të ngadalësohet. Ish presidenti i Argentinës Alberto Fernandez është akuzuar nga ish partnerja e tij për dhunë në familje. Mediat e huaja kanë zbuluar detajet e reja nga incidentet e dhunës. Kjo foto e ish bashkëshorte së ish presidentit të Argentinës, e cila shihet e dhunuar të rroqi vëmendjen e mediave të huaja pak ditë më parë. Tani ato po zbulojnë detajet e reja nga akuzat që rëndojnë mbi ish presidentin Argentinës Alberto Fernandez. Javën e kaluar ish zonja e parë, Fabiola Janes, paraqiti një padiku akuzonte 65 vjeçarin se kishte ushtruar dhunë fizike gjatë marrëdhënies së tyre, e cila përfundoi pasi ai u largua nga detyra në vitin 2023. Në dëshminë dhënë nga Spanja, ajo thotë se ka përjetuar dhunë psikologjike dhe e akuzon ish presidentin se e ka detyruar atë të kryej abort. Jo vetëm kaq, por ajo e akuzon për raste të shumta të tradhtisë bashkëshortore. Në padi ajo thotë se ish bashkëshorti i saj e tradhtoi me disa gra që dyshohet se e vizituan atë në rezidencën presidenciale në Buenos Aires. Fernandez mohon të gjitha akuzat, ndërsa në një intervistë publikuar në fillim të kësaj jave ai pretendoi se syri mavjosur i ish partneres së tij ishte rezultat i një trajtimi kozmetik. Zyra e prokurorisë federale të Argentinës akuzoi zyrtarisht ish presidentin të mërkurën. Ati i ndalohet largimi nga vendi gjatë kohës që kryhen hetimet. Ashtu si që është bërë traditë prej 10 vitesh, në fshatin Duksat është zhvilluar Divani Lungjot, një festival ku promovohet tradita dhe kultura e zonës lungjërisë dhe jo vetëm. Vetëm 14 kilometra larg qendrës së qytetit të Gjirokastrës ndodhet fshati Doksat, një fshat turistik ku vitet e fundit ka pësuar një hov në hapjen e bujtinave rishtazi. Ndërkohë, fshati Doksat është pjesë e programit 100 fshatrat. Ditën e sotme festohet Divani Lungjot, një festival i cili mbledh bashkë zërat të ansambleve të ndryshëm, jo vetëm të qytetit të Gjirokastrës dhe rrethinave përreth, por nga krahina të ndryshme të Shqipërisë. 14 grupe folklorike nga të gjitha zonat e Shqipërisë. Kemi grupe nga Tirana, nga Garati, kemi nga Mallakastra, kemi grupe nga Aimara, nga Dropulli, nga Saranda, nga Gjirokastra, kemi grupe me moshuar, me rini, me fëmijë. Për pjesë marrësit, ky festival është një emocion mjaft i veçantë, pasi në të shpalosen jo vetëm zërat e bukur të polifonisë, por edhe kostumet e krahinave të ndryshme. Është edicioni i 10 që un kam marr pjesë në festivalin Divani Lungjot. Si vjet është një rrisi se përkon edhe me 200 vjetorin e atëtarit Koto Hoxhi. Një aktivitet trashëgon për shumë vlerat folklorike, kulturore, rritet, zakonet, krahinës, po dhe më gjerë. Në këtë festival morën pjesë 14 grupe folklorike, si dhe u vlerësuan me certifikata mirënjohje nga Bashkia Gjirokastër. Vizitorët e shumë të parkut Shebenik Jablanic kanë përjetuar një fenomen të rallë që njëtë ndryshe shimet e orësh. Ky park që ndodhet në zonën e Librazhit është vendi perfekt për ta parë me sy të lirë këtë fenomen të për të veçantë në vendin tonë. Një fenomen i rallë kozmik tashmë prej 4 vitesh mund të përjetohet në parkun e Shebenik Jablanicës në Fush Studen në zonën e Librazhdit. Aktiviteti i rallë ka të bëjë me rënjen e meteorëve përgjatë datave 11, 12 dhe 13 gusht që njihet ndryshe si shi yjesh për Seid. Parku Shebenik Jablanicë është vendi perfekt për ta parë me sy të lirë këtë fenomen.
Shiu i përvitshëm i meteorëve Perseid ndryshon në përbot duke manitur ata që shpresojnë të shijojnë një grimcë të atyre që njihen edhe si yjet që bien. Vizitorët e shumët patën mundësinë që të përjetojnë një eksperiencë ndryshe në natyrën e mrekullueshme të këtij parku, sikurse dhe historinë e zonës, e mbi të gjitha shijuan edhe ushqimet tradicionale të parkut të Shebenikja Blanicës. Dhe me këtë informacion kemi ardhur në fund të kësaj hapësire informative. Faleminderit për vëmendjen tuaj.